Dobit e sjellje së mirë. Sjellja e mirë është prej më të mirave dhe çka mund të afrohesh me të tek Allahu. Nëse njeriu përmirëson sjelljen e tij me njerëzit, do ta dojë Allahu dhe njerëzit. Sjellja e mirë familiarizon njerëzit. Njeriu nuk mund të nderojë veten përveç se me sjellje të mirë dhe nuk e nënçmon atë përveç se me të kundërtën. Sjellja e mirë është shkak për ngritjen e shkallëve dhe ambicieve të larta. Sjellja e mirë është shkak që Muhamedi alayhi salatu wa salam do të jetë pranë teje ditën e gjykimit. Sjellja e mirë tregon për cilëtërsinë dhe fisnikërinë e natyrshmërisë tënde. Sjellja e mirë e kthen armikun në mik. Sjellja e mirë është shkak për faljen e Allahut dhe tërheqjen e mbulesës së tij. Allahu me sjelljen e mirë mbulon të këqijat. Njeriu me sjelljen e mirë arrin shkallën e agjëruesit dhe atij që fal nafile. Sjellja e mirë e bën pronarin e saj nga ata vepra të cilëve peshojnë rënd në ditën e gjykimit. Sjellja e mirë e ndalon trupin e personit nga hyrja në zjarr. Your beauty equal by none. You are Allah's chosen one. Muhammad. Sjellja e mirë e përmirëson atë që është në mes njeriu dhe njerëzve. Madje shton dashamirësinë dhe pakson armiqtë. Sjellja e mirë i heq paragjykimet e të tjerëve për Islamin dhe muslimanët. Me sjellje të mirë i fton njerëzit më lehtë në fe. Këshilla jote do të jetë më e pranueshme nëse ti e jep atë në mënyrë më të mundshme. Nga qortimi yt nuk do të hidhërohet tjetri. As you taught me, I pray to be close to you. Ja dhe një histori për sjelljen e mirë. Një ditë nga ditët, një pasanik i adorzoi një të varfrin një shport të mbushur me ushqim të prishur. I varfri, nga ky gest i pasanikut, u buzëqesh dhe u largua nga pallati me shportën në dorë, e zbrazi atë nga ajo që kishte brenda dhe filloi ta pastroi. Pasi që e pastroi, në të vendosi trëndafila me bukuri të rrallë dhe me erë të mirë. E më pas u kthye në pallat dhe ja dorëzoi pasanikut. Pasaniku, nga ky gest u habit e pyeti: "Pse kur unë të dorëzova shport me mall të prishur, ti ma ktheve me trëndafila të bukur?" I varfri ju përgjigj: "Çdo njeri jep atë që ka në zemër." Mm-hmm.